Ajo është një prej rrugëve që çon drejt një zone atraktive në qytetin e Durrësit, siç është Coderville. Ajo është një prej rrugëve që të gjithë e njohin si rruga e Stanit, por ndonëse një rrugë e rëndësishme dhe si e vetmja mënyrë lidhse për qindra familje që jetojnë në lagjen e sipërme me numër 1 në qytetin e Durrësit, ndaj saj nuk është ushtruar kur kujdes. E pa sistemuar, pa asnjë lloj mbrojtje në pjesën anësore, dhe që është e rrezikshme, ajo ka mbetur e tillë prej vitesh. Në këtë rrugë projektet urbane për lagje me hapësira publike të gjelbëruara dhe ndriçuara janë shumë larg. Pasi, në këtë rrugë ajo që kërkohet është mbrojtja, siguria që këmbësorët të ecin të sigurt, por edhe drejtuesit e automjeteve. Mungesa e trotuareve, ndriçimi, ja vetëm disa nga problemet me të cilat ajo përballet. Me shpresën se një ditë edhe në këtë rrugë do të kihet vëmendje, Adrianet e sjell në vëzhgimin e saj, ku pamjet flasin qartë dhe nuk ka nevojë për shumë koment.